Partia Demokratike do të depozitoj sot në prokurorinë e përgjithshme një kallëzim penal për deputetin Koço Kokëdhima për shpërdorim detyre, ndërtim të palishëm, pushtim toke e dëmtim mjedisi me sarajet e tij në Qeparo. Departamenti i Mjedisit dhe i Ligjeve në Partinë Demokratike kanë hulumtuar dhe kanë konstatuar se deputeti Kokëdhima ka shkelur 10 ligje dhe 2 plane urbane me ndërtimin e tij buzdetit. Edi Rama ka shembur banesat e të pamundurve, ka nxjerrë në rrugë qindra e mira familje, ka lënë pa të vetmin burim jetese ata që mbaheshin me një dyqan, dhe lejon 20 metra larg detit kompleksin luksos të Koço Kokëdhimës. Me qëse kryeministri ka zgjedhur të mbroj palishmërinë e Koçës, këtë ngrehin të madhe të abuzimit e në përkëmbjes të çdo norme, ne i jemi drejtuar sot prokurorisë me besimin se do të bëhet garante e zbatimit të ligjit.